Telefonin Ergastolo, doli në gjitha televizionet Ergastolo, burgim të përjetëshëm. Do me thënë, ata s'kishin vrar, nuk ishin akuzuar, zonja Elena, se kishin vrar njeri, si që akuzohet ky zotnia në moshën 22 vjeçare, zoti Itaj dhe të nderuar miq, pra një njeri që akuzohet në moshën 22 vjeçare për terrorizëm, një njeri që vin me një mbleft të tmerrshëm aty, që vret, se këtu vjen shumë pikë pyetje, si mund të lihet një repart ushtarak, pa fishek, ne kemi bërë zbori në Mamuras, bënim shërbim natën, ma dhe një detaj vogël këtu, kam bërë një shërbim në 5 mëngjesit atje me mushama, me ashu, karikatort me fishek, edhe këtu edhe në automatik. Edhe vin një njeri, se do të bëjnë që analogji me këtë postën atje, si mund të lihet. Në peshkpi, vin në sagra peshkpis. Peshkpis, po. Vin një njeri, i them, stop, kishim atëne, stop, ndryqo fityrën dhe praf, fisheku në gojë. Tha, dëgjova vetëm një zënë, desi atë, jam dyqanxhiu, kishte një dyqan aty në Mamuras, dyqani që bëja, jam, okej, kalo, e kisha fjallën këtu, ne ishim repart, shkollor, universitar, dhe ku bëj fjallë fa fishek. Në fakt, kolegu Ferdinand Dervishi ka bërë një investigim në Report Televizion, do të publikoj javën tjetër, si ishe me dy pjesë, po, e komplimentoj zotin Ferdinand, e komplimentoj, shumë interesant. Si pas ti, po e zbuloj një detaj edhe për publikun, ishin detaj edhe të rea. Personat që kanë bërë sulmet, ose që kanë qenë pjesë organizatës ma vi të ringritur në vitet 92, janë familjar të atyre, ose fëmijët, ose të afërm, të atyre që kanë qenë themeluset e organizatës Mavi gjatë viteve 20.